disa mira serë nga komunat në veri të Kosovës dhe në jug të Ibrit umblodhen sot në Mitrovicën e Veriut dhe Graçanicë para vidovdanit të mitingjeve të vidovdanit në tubimin e madh të vidovdanit në sheshin Vlëzrit Milic në veri të Mitrovicës u miratua deklarata vidovdanin të cilin e lexoi ish kryetari i komunës së Zveçanit Dragiša Milović. Në deklarat thuhet se serbët nga veriu i Kosovës nëse mbi zotëroj ndaj tyre vazhdojnë të detyrohen të përgjigjen të gjithë atyre që dëshirojnë dëm dhe të që ndrojnë luftë në vend të paqes. Milović thoi se serbët e veriu thonë se do të jenë të bashkuar në luftën e tyre në të drejtë për qëndrimin dhe mbijetesin e territorin e Kosovës dhe në mbrojtjen e shtëpive dhe familjeve të tyre. Serbët nga veriu i Kosovës kanë një muaj që protestojnë paqësisht në Leposavić, Zveçan dhe Zubin Potok të paknaqur me praninë e forcave speciale të policisë së Kosovës në ndërtesat komunale dhe sjelljen e kryetarëve të palishëm shqiptarë si dhe arrestimin e bashkëdhetarëve të tyre pas një proteste paqësore. Në Graçanicë në jug të Ibrit sot umblodhen rreth 10.000 serb në një tubim të madh të vidovdanit dhe me atë rast kryetari i komunës së Shtërpses Dalibor Jefti tha se serbet nuk kanë problem me popullin shqiptar, por me regjimin e Prishtinës dhe Albin Kurtin dhe i bëri thirrje komunitetit ndërkombëtar që të dëgjojnë popullin serb. Jefti që ka lexuar të pranishme edhe deklaratën e vidovdanit e cila u lexua edhe në Mitrovicën e Veriut. Në prag të vidovdanit, kur çdo gjë është e dukshme dhe kur çdo fjalë e dhën bëhet premtim, ne serbët dhe gratë serbe nga Kosova dhe Metohija themi se nëse mizoria ndaj popullit ton vazhdon, do të detyrohemi të përgjigjemi të gjithë atyre të cilët na dëshirojnë të keqen, që ndrojnë luftën në vend të paqes dhe ne do të jemi të bashkuar në luftën ton të drejtë për të qëndruar e mbijetuar në këto zona dhe për të mbrojtur shtëpitë dhe familjet tona, thuhet në pikën e 5 dhe të fundit e deklaratës e lexuar nga Jeftić. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka takuar sot ambasadorin e mbretërisë Arabisë Saudite Osama Dahil Al-Ahmadi, të cilin e ka njoftuar për zhvillimet e ngjarjeve në Kosovë dhe situatën e përgjithshme në rajon, duke theksuar se ruajtja e paqes dhe stabilitetit si dhe zhvillimi i mëtejshëm i bashkëpunimit rajonal përmes iniciativës Ballkani i Hapur është me interes kyç për Serbinë. Ram në takord që forcimi i marrëdhënieve ndërmjet vendeve të rajonit është rruga e duhur për progres dhe stabilitet të përgjithshëm, si dhe bashkëpunimi mes dy vendeve tona ka potenciale të mëdha veçanërisht në fushën e bujqësisë, energjisë, turizmit, informacionit dhe komunikimit të teknologjisë, ka thënë presidenti i Serbisë. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken ka bërë të ditur se ka diskutuar për rëndësinë e uljes së tensioneve dhe rikthimit në dialog me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministin e Kosovës Albin Kurtin. Blinken përmes një postimi në Twitter ka thënë se gjatë bisedës me Vučićin e ka mirëpritur vendimin për lirimin e tre policëve të Kosovës. Kemi biseduar me presidentin e Serbisë Vučić për të theksuar rëndësinë dhe përshkallëzimit të menjëhershëm të tensioneve. Unë mirë pres lirimin e policëve të Kosovës dhe ne vazhdojmë të mbështesim fuqishëm planin tre pikësh të bashkësisë evropiane si rruga më e mirë që qënë për para, ka theksuar Blinken. Kryetarja Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka bërë të ditur se sot ka biseduar me kryeministin e Kosovës Albin Kurtin dhe se me atë rast ka theksuar nevojën urgjente për deeskalim dhe përkthimte në dialog për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë në kujdesin e Bashkimit Evropian. Në një postim në Twitter, von der Leyen ka thënë se do të bisedoj edhe me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, ndërkohë kryetarja Komisionit Evropian u takua në Bruxelles me kryeministin e Shqipërisë Edi Rama, me të cilën si që shpreh ajo ka biseduar për rrugën evropiane të Shqipërisë dhe planin e zhvillimit të Ballkanit përëndimor dhe me atë rast ka theksuar se në këtë një rajoni do të ofrohet më shumë afër bashkësisë evropiane.
Presidenti i Malit të Zi, Jakov Milatovic, është një koqiri i samitit e sotëm të procesit e bashkëpunimit në Europën Jug-Lindore në Podgorisme, të cilën përfundon kryesimi i kësaj nisme rajonale. Në samitin morën pjesë zyrtarë më të lartë të vendeve të rajonit, ndër të tjerë edhe shefi i diplomacisë së Serbisë Ivica Dačić dhe kryetarja e Kosovës Vjosa Osmani. Në atë rast Osmani tha se Kosova është e përkushtuar të punojë së bashku me partnerët e saj për të ruajtur paqen, sigurinë dhe stabilitetin e përhershëm. Moti sot do të jetë kryesisht me diell dhe ngrohtë me vranësira në veri të vendit rreshi lokale shiu ose rrebeshat e shkurtra me bobullime të cilat gjatë mbrëmjes dhe natës do të lëvizin drejt pjesës perëndimore dhe qendrore të Serbisë. Temperatura maksimale për sot pritet deri në 32 gradë Celsius.